U janë dashur disa rrëpyetje intensive që hetuesit të marrin vetëm një po, unë e vrava, nga Beqir Xhilaj. Vrasësi grave në rrethinat e Shkodrës ka rezistuar gjatë për të mos pranuar krimin ndaj gruas së tij, Lumturie Xhilaj. Me alibin se është vetëm një krah dhe s'kishte si të mbushte çiftën, ai u thoshte hetuesve se 47 vjeçaria, gruaja e katërt e tij, kishte vrarë veten. Por në një moment, siç tregojnë burime të besueshme të grupit hetimor, 74 vjeçarit janë lëshuar nervat dhe pranoi. E vrava se më acaroi, më bëri me nerva, deklaroi Xhilaj për të mos folur më asnjë fjalë me oficerët e antikrimit. Ngjarja ndodhi orëve të para të mëngjesit të së hënës. Fqinjet njoftuan policinë, e cila gjeti gruan i gjakosur me një plumb në gjoks, mbështetur në poltron në dhomën e ndenjes. Arma e krimit ishte afër saj, kurse autori i dyshuar Xhilaj po pinte raki. Beqir Xhilaj, i martuar 4 herë, autori i vrasjes së gruas së dytë të tij dhe të katërtës, do të gjykohet në gjykatën e krimeve të rënda në Tiranë për veprën penale vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare.